s'e di, ti këtë s'e di. Lori kishte gjithë ato kohë që më thoshte, që Gerta më motivon, Gerta më motivon, Gerta më ndihmon, Gerta dua për dhe unë ndërkohë, ndërkohë, ndërkohë kjo mbante ato qëndrimet, siç e kemi thënë dhe prandaj e solla si shqetësim. Ato tre ditë si e ke motivu? Jo, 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 që më je pra, po prandaj ja dhashë emrin më. Jo, Ore, ja dhashë emrin më. Lori, ça po bën kështu? Ça po bën? Lori, ça po bën? Ti kështu, ti kështu. Po, nuk shoh, po pra normal. Po se shoh, jo, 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 jo. Motivimin ja dhashë emrin pra, ky ishte Jo, motivimi. jo, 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 emrin s'e ke dhënë pra aty, le. Le tani, le. O Aldo, pse nuk pse nuk S'ta ha njeri, ta kam thënë që natën e parë, ta E, kam mirë, thënë, s'e ke dakord. dhënë emrin për atë arsye. Po për çfarë e kam dhënë emrin? E di ti shumë mirë. E din, se ke frikë. Se ke frikë, ke frikë. Kishe frikë, të jepi emrin tim, ta kam thënë që nërë. Edhe loja vet, edhe loja vet. Ore dëgjo pak. Edhe loja vet ishte koncept. Ja ta them unë. Kam dhënë shpirtin këtu, më ça frikë Ja ta them unë frikën tënde. Ku është shpirti? Ja ta them unë, ja ta po, them unë. Ku është frika? Edhe loja vet, edhe loja vet. Se ju kujtoni se do rrini 10 ditë? Ja ta them. Frikë me 10 ditë Ja ta them unë, jema se s'është 10 ditë, po dëgjo pak. Po ça thua? Dëgjo, dëgjo. Po nuk thua. Ore, është krejt normal, me të ra loja është krejt normale, Gerta. Të ka rënë loja dhe është krejt normale. Kush pse më ka rënë loja, më pse? Nuk mund të ecësh ti Nuk mund të ecësh pa fund për një muaj që për muajin e parë, vetëm po muajin e parë, nuk e çon deri në muaj të fundit. Tani, ajo loja ishte konceptuar për kinematografi. Pra edhe ata vetë parashikonin që ti të thoje emrin tim. Po. Dhe ti shko zgjedh Lorin, iku tani më. Po, po, Pa le tani. Ore, o Aldo, po pse do të zgjidhja gjithmonë emrin tënd? Jo, s'është gjithmonë. Le tani, le. Kishe frikë Gerta kaq. Pse është frika? Frikë, jo, jo, frikë. Ke ti frikë tash, ti ke frikë. Ti ke frikë që nuk të zgjedh unë emrin gjithmonë. Pse? E do gjithkohë. Frikë nga ti ti tregove po jo, veten pra tate. nuk ka lidhje. Ti tregove veten Pse e kërkon gjithmonë këtë gjë? Tregove veten tate. Po pse e kër, e, e Tregove kërkon frikën. ti? Ore Tregove ti pse frikën. e do emrin ti gjithkohë? Jo, s'është se e Ti du. pse e do në Nuk është se mënyrë e du, po sistematike emrin tënd? Nuk është, unë se Pse du nuk hiç. pranon që të Ja ta ketë them unë. Edhe një tjetër, një shans, Ja një ta them emër, unë, jo. një provë. Ja ta them Këto unë. janë prova më që vijnë Unë nga nuk, Prime. nuk është se du emrin Janë tim. prova, Unë do o isha më i Aldo. qetë po thoje Jozin ose emrin tat, se sa Lori, Unë ishte nuk e mendova hipokrizi e madhe. kinematografi. Ti Unë për e Lorin mendova kishe me tre Lorin, ditë rresht po, që thoje ta Lori s'është shpjegova. herezi.